खराब मंदो आलो सालों में लेके किए गाताया आलो چی روز آگرمش بالا بادم خواست بیده ده باشه میشه رحمت این نهنه شبه رحمت خندی وقته نبسمه نوخش ما بالا باش سایتام تا چی چیش کنه باش تا خود موقت بی اومدش که نه کارونه ما اما گریبت دادا کارا نشیه بابا
Është të pikë amë me zë tarë në sabi, da da tarë në aftë në kalë në aftë, kalë në aftë. Kalë në aftë, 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 kalë në aftë. Oda da, orë në sabë vërde e pjevë orë në fëmë këmë bërë aftë. Arshë! Të jësë kërë së kalë në aftë, kalë në aftë. Të da da, të kalë në aftë, të kalë në aftë, kalë në aftë, kalë në aftë. Lodi vidiam. Oh. Ah, tu tens que ganhar dois, tu é? Acho que da dia da última vez eu já lá ia. Oh, o te bagat bo acha da zona para o lugar da co. Ai. Oh, tio Duch. Do na suris mu te, do do suris mu te. Não dá mais para. Eu acho que dá mesmo, bora. Oi, que tal aqui, gajai? Bana be tanıdık var ki yurdum eşyalı ben o kadar vereyim ve ölçeyim darasta. O da da. Al. Çiz portu. Hı. Gel bir şu daha ya sigareti ben kaçtım ha. Al şu adım ben. Kadar çıkı var bütün ufu çıkı var be. O da torsan maşı maskeri parlatış başarı. Ha düz ol tabi elin kulu şahı. باید تهران شده به تهرانی کرد ها ها تهران کرده نباید باید دادم باید تو تهران بودم میدادم بودم به ایرون شهرش با ایرون ایرون شهرش کارون هسته ایرون یاده کارون هم کارون هسته ایرون یاده کارون هم بزا دادم ها هم کارون هم کار زنده بود یعنی کارون هم بود میخواهد باید کارون هم کار دارد بابر تو مدادم تو Masa kurana karuna tıkata, sana bata karuna virüsü tıkata, niye tarvala virüsü tıkata, tarvala virüs. Masa dada, komandiri kutu muhtu tonu, o şişe baskı attı dada. Çok öyle ola. İnşallah bu ne zorlu vurma bir meşe. Ha? Ha? Mor mor iş kalanı, çiçe vardı, ne zaman kuru gibi bir tane yalan olur.